inclusion in all schools and especially in our school. Yes. So the term inclusion is been widely used in many different domains now. So when it comes to workplace, when it comes to sport, community, and education. So we used to think about inclusion in education as something luxury that the school would have, for example, an add-on to the school. But now in 21st century education system is a must. So what inclusion means in education means that we make sure as educators that we provide an environment for students despite of where they're coming from, in international school, despite of their English level, their learning style. We make sure that we include the students with learning and the way that they feel comfortable and they thrive with their best. Okay, atëherë po mundohem pak me përshkru me fjalë pak atë çka Miss Shiva na e tregoi. Gjithëpërfshirja është një temë që po diskutohet tani në lëmi të ndryshme, qoftë në vende të punës, qoftë në sport apo në ndonjë lëmi tjetër. Në përgjithësi është diçka shumë e rëndësishme që nxënësit të përfshihen pavarësisht dallimeve që i kanë, aftësive të tyre të mësimdhënies apo qoftë edhe stilit se si ata mësojnë. Kështu që gjithëpërfshirja nuk është një luks më, por është diçka, është një nevojë, është diçka që çdo shkollë duhet ta ketë të pranishme. Po, kur e prezantova, e thash që është specialiste në mësimdhënie në ASK. Cili është sakt roli? Çka kuptojmë mbase me këtë pozitë? Çka ndihmon në ASK? Okay, so when she said that you are a learning specialist, what exactly does your role encompass? What is exactly your role in our school? Actually, I'm a member of the team of learning specialists. So I would like to go back to the first question about inclusion, because there is a big difference between inclusion and diversity. So most of the schools think that, international schools I'm talking about, because they have students from different countries, that they look different, they have different accent, different gender, they can say that also we are an inclusive school. However, we can say that they are diverse, because diversity is a fact. If you look at us, we look different accent. Diversity is a fact, but inclusion is an act. So inclusion is something that you need to put effort to make sure that you include those students that they need help. So I let you to translate I think that. Atëherë Miss Shiva po thotë që para se me u përgjigj pyetjes se çfarë pozite e bën ajo sakt në shkollën tonë apo rolin që ajo e ka, është e rëndësishme të bëhet dallimi mes gjithëpërfshirjes dhe diversitetit apo lloj-llojshmërisë, sepse diversiteti është mënyra se si ne dukemi, kulturave tona, vendeve prej nga vim, pamja e jashtme ndoshta, mirë po gjithëpërfshirja është diçka tjetër. Gjithëpërfshirja është edhe ajo që na vjen edhe nga brenda. Një shkollë nuk është diverse nëse ka nxënës, nuk është gjithëpërfshirëse vetëm nëse ka diversitet apo lloj-llojshmëri të nxënësve, mirë po është gjithëpërfshirëse nëse në një farë mënyrë mundohet me i kap gjitha dallimet e fëmijëve apo nxënësve dhe t'i trajtoj stilet e ndryshme të mësimdhënies pa dallim. Yes, yes, you can. Yeah, so because of that, so we have learning specialists, we have inclusion coordinators, inclusion educators, to make sure that they act towards inclusivity. So we actually realize, we identify our students from day one, and we make sure that any act or any support that is needed is being provided for each student, not just to be a diverse school, to be an inclusive school. Atëherë Miss Shiva po tregon se si ne që nga dita e parë identifikojmë nxënësit, vim, i monitorojmë dhe shikojmë se çfarë nevoje ka secili nxënës, dhe pastaj ne veprojmë së bashku me specialistët e tjerë që janë pjesë e ekipit, në mënyrë që t'u japim të gjithëve atë çka atyre ju nevojitet për me pas një mësimdhënie sa më të lehtë dhe efikase. Po e thu që nga dita e parë mbase arrini të identifikoni, si, në çfarë forme dhe si arrini të mbështesni ata
mbase nxënësit që e dini që ka nevoja shtesë. So you're saying that from day one you try to identify students who have special needs. How do you do it? How do you manage to support students? Yeah, so we actually identify students in two different stages. Number one is when enrollment is happening, is a very crucial time. So with the questions that we ask in our enrollment form or we're meeting with parents, we make sure that we don't miss those students that parents already know that they need to have some support. And there are some parents that probably they don't know that their kid needs some support, or there are some stigmas, and stigma is not just about Kosovo, I mean everywhere in the world. So we make sure that in a different stage, if we don't know that the student needs support, we make sure that we monitor the students during the time that they start studying and give the support to them. I will continue later. Okej, atëherë në faza e parë janë dy faza në të cilat ne identifikojmë nxënësit që mundën të kenë nevojë për mbështetjen e specialistës së mësimdhënies. Atëherë faza e parë është faza e regjistrimit, kur nxënësit regjistrohen. Disa informata ne I marrim nga prindrit, nga ata që ata kanë vërejt rreth fëmijës së tyre, mirë po jo të gjitha informatat mund t'i marrim nga prindrit, sepse disa prind mundën edhe mos me di që fëmija I tyre ka nevojë për mbështetje më tepër, apo janë disa stigma apo paragjykime që ndodhin në gjithë botën, që së pari do të me I kalu ato paragjykime në mënyrë që me I ndihmu pastaj edhe secilit fëmijë, qoftë nëse është më I avancuar apo ka nevojë shtesë për mësimdhënie, atëherë do të me gjetë mënyrën e duhur qysh me I ndihmu dy palëve. Yeah, and then when we identify it, it's very important that we make sure we start supporting the students based on their need. So because if you just identify without giving support, we don't want to just give the label. So, and everything is obviously confidential. So when we do support, again, the support is happening in two different stages. One is during the process, which the student is learning in the class. And one is product, which is very important, that is our exams, specifically for high schoolers, that they're gonna go to university, the grades are important. We make sure that we do the modification and accommodation. For example, if we have students that they have dyslexia, so we make sure that we give the device ready, we give them device, we give them different tools, for example, voice to text, text to voice, anything that is needed. If we have students with ADHD, we can give them extra time with break during the exams. Even we accommodate the students that English is their first language with dictionary and with extra time. So that's the way that, again, we act rather than we just say we are diverse. Atëherë, faza tjetër, faza e dytë në të cilën ne I suportojmë apo I mbështesim nxënësit që mund të kenë nevojë për mbështetje, është faza kur ata vetëm janë pjesë e shkollës, mirë po pas monitorimeve të ndryshme ne kemi vërejtur që ata kanë nevojë për mbështetje. Atëherë mënyrat të cilat e bëjmë këtë është duke së pari identifikojmë problemin apo hapësirën ku ata mund të përmirësohen. Pastaj, për shembull, një nxënës nëse ka disleksi, ne mundohemi me gjetë një mënyrë pak më të lehtë që ai me ju ballafaqu këtij lloji problemi apo sfide që vjen, apo ADHD, ADHD, që me siguri ata që mirën më tepër me këtë lëmie kuptojnë termin, po është një farë lloj problemi që fëmijët mund të kenë vështirësi në koncentrim, edhe atyre ne mundohemi të gjejmë mënyrat më të përshtatshme se si ta ambientohen, do të thotë identifikojmë problemin edhe I bëjmë modifikimet dhe adaptimet e nevojshme për me ju përshtat mënyrës se si ai fëmijë mëson, sepse gjithë fëmijët mësojnë në mënyra të ndryshme.